Ai është 23 vjeç dhe ajo 50. Shumica kur i shohin mendojnë se janë në birë, por nuk e kanë problem. Mikey Sverrington dhe Sherry Salinas nga Texas po shijojnë dashurinë e tyre ndërsa flasin hapur për diferencën e tyre të madhe në moshë në rrjetet sociale. Sinqerisht nuk di si të reagoj kur njerëzit mendojnë se Sherry është nëna ime, shpjegon i riu. Ai u takua me të dashurën në Tinder. Ai tregon se femrat në moshë i kanë pëlqyer gjithmonë, por nuk ka takuar kur një person si Sherry. Pas takimit të parë, ata nuk kanë dashur të ndahen dhe kanë ndjerë se ishte dashuri e vërtetë. Së shpejti ata vendosën të njoftojnë familjet e tyre se ishin në një lidhje. Mama së Mikeyt i u desh kohë që të mësoj me këtë risi, por pasi kaloi i kohë me Sherryn, ajo ndjeu një lidhje mes tyre. Nga ana tjetër, Sherry mori mbështetjen e familjes së saj duke përfshirë djalin e saj moshatar me Mikeyn. Në fillim, mamaja ime mendonte se grat e moshuara do të përfitonin nga unë. Më pas ajo u takua me Sherryn dhe kuptoi sa të lumtur ishin bashkë. Kur futesh në një lidhje të tillë, e di që do të jetë vështirë, por ne nuk na intereson se çfarë thonë të tjerët, thot Mikey. Sherry tregon se pasi e takoi atë në Tinder, ajo ishte e etur për të takuar Mikeyn. Ajo shton se ai ishte pikrisht ajo që i duaj në jetën e saj. Pasi burri im ndroi jetë, mu desh pa kohë që të pranoj atë dilja, veçanërisht sepse kuptova se më tërhiqnin djemt më të rinj, tha ajo.